Kryeministri Sali Berisha ka vijuar betejën në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, e cila kalon në fuqi masën e sigurisë, detyrim paraqitje dhe ndalim për daljen jashtë vendit. Urdhërohet shtetasi nën hetim Sali Berisha të mos largohet nga territori i Republikës së Shqipërisë pa autorizimin e gjykatës, në referim të nenit 233.1 të Kodit të Procedurës Penale, ndalimi daljes jashtë shtetit. Ndalohet përdorimi i pasaportës dhe dokumenteve të tjera identifikuese të vlefshme për daljen jashtë shtetit për shtetasin nën hetim Sali Berisha. Ndërkohë, gjetja e emrit të avokatit shtetëror, i cili do ta përfaqësoj ligjërisht, vijon të mbetet objekt përplasjeje, pasi dy avokatët e caktuar ditën e djeshme refuzuan ta përfaqësonin. Pas zëvendësimit të Artan Simonit, u caktuan dy avokat shteti për Berishën, Jaldis Kastrati dhe Rabie Cenalia, pasi ish kryeministri dhe juristët e tij nuk u paraqiten sërish në seancë. GKK së fundmi ka caktuar avokate mbrojtëse Valentina Todorescu, të cilës i është lënë kohë për të njohur me dosjen. Mbrojtja e ish kryeministrit ka insistuar pranë gjykatës për përjashtimin e gjyqtares Irena Gjoka me pretendimin se ajo me masën e dhënë ka shkelur kushtetutën, duke argumentuar se është anashkaluar roli i parlamentit. Berisha dhe dhëndri i tij, Jamar Bërmalltezi, janë duke u hetuar për korrupsion me privatizimin e ish kompleksit Partizani. Vetë ish kryeministri e ka konsideruar një sun politik, ku si kundërpërgjigje ka paralajmëruar nisjet e aksionit opozitar. Këte buracak, këte frikacak, të ketë kurajo, të vi të votojmë amandamentin i cili u heq deputetve çdo mbrojtje. Sali Berisha garantoj çdo qytetar se unë po mbroj qytetarët duke mbrojtur kushtetutën. Përndryshe, unë 100 herë shkoj me një projekt të fuqishëm për të zbardhë të vërtetat aty ku zihet.